Mirdita jemi ndatë në 25 maj 2024, ndodhem në Tiranë, në këtë gjunglën e spekulimit të ndërtimeve. Kjo këtu quhet rruga Peti, është tek liqeni i Thatë. Po shkoj tek për të parë një shtëpi, madje për të kamp çelësat, të cilën e cila është marrë me qira dhe kontrata e qiras akoma është e vlefshme sot, ku prokuroria Elsa Kareci ka mbyllur këtë çështje, duke thënë sikur neve e kemi mbyllur kontratën e qiras, ndërkohë që un kam akoma një kopje të çelësit, pra qira, kontrata e qiras nuk është zgjidhur asnjëherë. Kam përmendur midis të tjerave, kam përmendur të rrugën këtu, rrugën, kjo rruga këtu Peti, rruga, si ka e prejnë, rruga Peti, shifni se qëfar skandali e se qëfar abuzimi është bërë me këtë rrugë, këtu në video ju nuk e shifni dot, por këtu pjesësia rrugës është të paktën 35-40%, paktën, dofta dhe më shumë. Dhe më thënë është, më falni, jo 35-40 gradë, që i korespondon të paktën 80% pjesësia kësaj rrugë. Ndërkohë që sipas kodit të normave të ndërtimit të rrugëve, nuk duhet kaloj 18-20%, flasim për rrugët urbane, jo në autostradë. Pra mendoni se çfarë abuzimi, kjo është në kundërshtim me të gjitha rregullat, sepse po të putën frenin, mund të shkoj aty në po bëj pauzën, dhe po shkoj aty në krye.